Në vijim të kontrolleve të bazuara në inteligencën policore dhe të kryera në kuadër të mega operacionit antidrog të koduar Tempulli 2, specialistët për hetimin e trafiqeve kanë ushtruar kontroll në banesën e shtetasit me inicialet AR në fshatin Gjafzotaj. Gjatë kontrolleve në banesën e këtij shtetasi, shërbimet e policisë kanë gjetur një sasi lëndë narkotike të dyshuar si kanabis sativa, një makineri, dy kallëpe metalike të cilat dyshohet se përdoreshin për grirjen dhe ndarjen e lëndës narkotike në doza. Në përfundim të veprimeve procedurale për këtë rast, u arrestua në flagrancë ky shtetas për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikve. Nga hetime dyshohet se ky shtetas siguronte lëndë narkotike në sasi, punonte në banesë dhe i ndante në doza, me qëllim shitje në afërsi të shkollave dhe lagjeve të qytetit të Durrësit. Materialet i kaluan organit të akuzës për veprime të mëdhenjshme.